25 vjet pas rënjes së diktaturës në Shqipëri, ende nuk ka një kriter të qartë se cilat figura historike kanë merita që të ngrihet një monument. Nxitohen të bëhen monumente për heronjtë të ditës, por që ende nuk i ka verifikuar historia, deklaron drejtori i Qendrës së Realizimit të Veprave të Artit, Agim Rada. Nxitohen shumë për të bërë heroj të ditës, heroj që nuk i ka verifikuar historia akoma. Bëhen ca pazare shumë të ndyra. Unë nuk kam qef që basi të jetë bërë një monument të hiqet e të shkrihet, se vjen një kast tjetër edhe është kundra ati. Puna është i kush i ka shërby kombit e meriton. Sipas Radës, në një pjesë të monumenteve të ngritura, mungon poezia dhe njerëzillëku. Ti sajojnë shumë shpejt herojt edhe ato kthehen pastaj në antiheroj më vonë. Historia duhet jetë një sit, duhet jetë një sit që të punoj vazhdimisht edhe të nxjerrë krundet edhe miellin veç. Për 100 vjetorin, ti ju e pat vet, jeni gjithë dëshmitar çau bë. Jeni dëshmitar të gjithë. Një katraur sepse u dha një fond shumë i madh, një fond për vepra arti, euforie madhe, flamu, zhurmë, bëj shqiponja banale për i hekuri, ly, aty, gërthit, është të mershme. Skulptori i njohur deklaron se me kalimin e kohës, disa prej këtyre monumenteve përfundojnë për skrap, si pasojë e pazareve të pista që bëhen me ato institucione që i miratojnë. Nga këto raste kemi shumë, qas kemi pas, ne jo hysni kapën 10 metra, jo enverogjën 15 metra, jo këto njerës që i bën shumë domë vëndit tonë, kuptot i e izolune, e vranë, e brenë, edhe monumentet atyre përfundun për skrap, gjitha. Agim Rada është edhe autori i një shtatoreje të Skënderbeut që do të ngrihet së shpejti në një lartësi prej 6 metrash në zonën e 19 të Parisit, në sheshin që mban emrin e heroj ton kombëtar, që nga viti 1977. Po tash edhe Franca do ta rikonstruktoj atë shesh, nga të dhënat që kemi, do bëhet një shesh model, ku do jetë edhe kjo qershia mbitort. Gjithë Europa perëndimore ka një lloj borxhi shqiptarëve, Skënderbeut, sepse sakrifikuan goxha, sakrifikuan, u vranë, u prenë në emër të krishterimit.